Po iki për pak minuta, por s'kena për jale një gjiganti, një artisti me atë të madhe, me shpirt dhe zemër të bardhë, zonja dhe zotri, Gaz Paja! Oh! Po këtë ku e gjeta? Ja, ty pas. Ka 10 violina. Shko ndro, shko. Unë nuk kam shumë për të thënë, po për çudi e ndjehet nevojshme të flas. Jam vërtet I lumtur që jam këtu. Nuk do doja të isha diku tjetër përveç se këtu. Ndoshta këto janë gjëra që nuk duhen thënë, por ne të gjithë duam të jemi diku tjetër. Në një vend tjetër apo në një kohë tjetër. Për fat të keq apo të mirë, jemi këtu. Këtu ku jemi. Kjo është si mos të keni zgjedhje. Dhe kur nuk keni zgjedhje, është më mirë të jeni sa më të lumtur që jeni këtu. Këtu ku jeni. Edhe pse nuk jeni atje ku do doni të ishit. E keqja është se nëse jeni atje ku do doni të ishit, ju nuk do jeni më atje ku jeni tani. Kështu që në fundit, është më mirë të jeni sa më të lumtur që jeni këtu. Këtu ku jeni. Edhe pse nuk jeni atje ku do doni të ishit. Mbase do doni të ishit në një radhë tjetër. Mbase do doni të ishit në një karrige tjetër. Nuk e di sa e doni këtë diku tjetër, por ju siguroj që sonte keni bërë zgjedhjen e dur që jeni këtu. Këtu ku jeni. Edhe pse nuk jeni atje ku do doni të ishit. Le të shijojmë pra harmoninë e gjërave të vogla. Si aromën e çajit të mëngjesit në një ditë të ftohtë. Apo tingullit e shiut që bie në dritare gjatë një pasditeje të qetë. Nëse përqendrohemi në këto momente të vogla, ne mund të zbulojmë një bukuri dhe një lumturi që zhurmat e jetës nuk e harrojnë dot kollaj. Kemi zhvilluar shpejtësinë, po është e vërtet. Por kemi mbyllur veten tonë. Mendojmë shumë. Mendojmë shumë dhe ndjejmë shumë pak. Më tepër se makinerit, kemi nevojë për njeriun. Më tepër se mençurira, kemi nevojë për mirësi dhe butësi. Pa këto cilësi, jeta do të bëhet e dhunshme dhe të gjitha do të humbasin. E pra, në këtë udhëtim fare të vogël, le të jetë violina udhërfyesi jonë në botën e thellë të emocioneve. Në tingut e saj le të gjejmë ato momentet e vogla, ato momentet plot shkëlqim që na japin kuptim. Kështu që duke lënë pas çdo dëshirë për të qenë diku tjetër, unë zgjedh të qëndroj këtu. Këtu ku jam, pranë violinës. Shijojeni dhe ju aty. Aty ku jeni. Ne këtu. Këtu ku jemi. Me qenë se nuk jeni diku tjetër. Faleminderit.
Sonja dhe zotri, Gaz Paja! Po pse këtu ma ajde këtu, ajde këtu, e dua këtu. Edhe njerë. Po e më dhe njerë. Po, ku do vazhdojnë? Prit. Vazhdoj të iki unë se... Ku dhe i Po ndej, ku t'iki? Prit. Ose po ulem diku këtu, ku du është? Aty ka rada parë, më mirë, po mos më likë. E di pse? Duro. Tashi, digjo. E di gjithë bota që e super aktor. Po, ti më ma qokë këndo dhe shumë për bukur. Okej, po jo sonte. Pse? Jo sonte se me gjithë këta profesionist, me ty në loj, ka dhe këtu në salë, nga ata që marrin vesh nga muzika, kështu që më lërë të ikim. Ika. Prit. Hajde afrot. Me atë gjë, bravo. Për bast që do të binte të këndosh. Do më bindesh? Kjo punë e bastit duket interesante, hajde ta provoj. Shim dëgjon, më mendje, se kam seriozisht. Çiftelin na e morën turqit. Lahutën na e morën serbët dhe sazët na e morën grekët, okay? Na ka ngel vetëm izopolifonia jonë e lashtë, okay? Është vërtet jo më kote e mbron UNESCO, kështu që e kemi këta set në Shqipëri. Pra, kështu që jetë jam mësojmë që këtyre miqve të mi këtu nga gjithë bota, se qa do thot polifonia shqiptare, se ti e qanë ato burë. Ore dakord, po nuk bëhet vetëm kjo punë. Vetëm? Po pëse jam ke mua, ke këta. Kemi edhe publiku, no? Publiku, hajde da bëjmë një eksperiment bashkë, lutem. Ju të djathët, do më këndoni një notë. Ju të majtët, notën tjetër, oke? Në rregull. Po mi, dakord, hajde të provoj. Atere, përshkojmë njerë të djathas. Atere, me mua, eksperimenti fillon. S'keni ngrënë darkë? Po në qikë më volumë, ose... Michael, daj e sto... Notava sotto. Hajde njerë këtej. Po juve këtej, ju të majtët. Ore, pse këta të majtët ka hangër darke, ju t'jallë s'keni hangër darke? Hajde publiku se e kapëm. Mora rrugën për Janinë, apo na bashkë me arabaqine, apo Adje më zunë buzine, apo na Unë e pusi Sulejmanit, pusi me gjelo me zë. Aman mos ma thoni këtë fjallë, se gjelone kam të gjë. Aman Janinës qipa në sjetë,
Ja o Janino Ishe prapte ajo ti Ja o Janino Janino, oh Janino. E kuptove? Bashkimi bën fuqin. Hajde publiku Tiranës. Te e keni për ju. Bravo, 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 bravo. Gaz Baja! Gjigant. Hey, tu kemi dhe Erman Rodin, artist gjigant që ka misoj si vetën time, i mirë çfarë lloj muzike. Digjeni!